Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun xhalla wala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, po vazhdojmë sonte me rinë Allahut mënduar me librin Smundja dhe ilaqja, Davat Ibn Qayyimit rahimullah, ku sikur që dini ky libër ka ardhur si përgjigje një pyetje që e ka bërë një dërtli, një njeri me hall të madh, dhe kemi marrë në fillim çfarë problemi, çfarë dërti ka pas, dhe se ka filluar Ibn Qayyim rahimullah përgjigjen në këtë pyetje. Me kjo pyetje nuk ka qenë vetëm problem individual, është problem i madh, është temë e madhe e jetës. Atëherë Ibn Qayyim rahimullah ka preferuar që këtë ta shënon në libër, që shërben si një lloj udhërfyesi dhe domthonë një përgjigje e kompletuar për të gjitha rastet që kanë të bëjnë me natyrën e këtij problemi, apo me problemet të kësaj natyre, më thonë më mirë. Dhe pasi ka përmendur në pjesën e parë, domthonë atë që ka të bëjë me lidhjen me Allahun te barekuhu teala, me bindjen se ka zgjidhje, duhet me pas zgjidhje, ka kaluar tash në pjesën që flet për keqkuptimet dhe keqpërdorimin e njeriut të disa forcave të cilat në realitet duhet të kenë rol të ndryshimit edhe të përmirësimit, por që njeriu ka përmbysur, ka bënë forca që pengojnë ndryshimin. Edhe kjo nuk është domthonë rasti i parë që njeriu i ndron destinacionin gjërave. Allahu te barekuhu e bën për këtë edhe garanton që e ka këtë sukses. Njeriu vjen e ndron, pastaj pret me pas sukses. Nuk ka mundësi atë. Nga se e ke ndryshuar funksionimin, e ke ndryshuar rolin, e ke ndryshuar kohën, ka më ndryshuar edhe pastaj edhe destinimet dhe rezultatin. Prandaj kemi pasur shembull mendimi për Allahun te barekuhu teala, është adhurim, është vepër madhështore e zemrës, por momenti kur zbrazet nga përmbajtja, nga kuptimi, kur çorientohet, domthonë bëhet problem. Edhe ka përmend domthonë shembuj të njerëz të cilët domthonë janë marrë me kuptime të zbrasta, veç me pjesën e kopertinës të kuptimit, po jo me pjesën përmbajtëse të librit apo. Sikurse për shembull një njeri më marr një libër, me lezu titullin, por libri mos me lezu fare apo. Çka kupton pikë kësaj? Çka marr kur gjop? Dhe këta kanë thonë, ne themi astaghfirullah, Allahu fal. Po kjo është titulli i librit apo. Ky libër ka përmbajtje më rana, ky libër ka kapitull apo. Ose për shembull me marr një ilaç apo edhe ata ilaçe të mbushura. Ato domthonë mbështjellës të plastikës së çfarë janë apo me zbrazat pjesë të brendshme, me pive që atë pjesën më e pinë hapin. Po ti e ke pi, po e ke u përmbajtje, ilaçi është në përmbajtje, nuk është në mbështjellës apo. Andaj shpesh njerëzit mirë me mbështjellësin, mirë me në jashtme, edhe presin që të shërohen, të përmirësohen, nuk bën. Prandaj fjala astaghfirullah, fjala subhanallahu bihamdihi, don janë e kanë mbështjellësin në thënie, nëse kanë përmbajtje në përjetim dhe në kuptim apo. Kryqëzën me këtë tjerat, për shembull, kur thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kush agjeron ditën e Ashuras, kush tash e kemi Ashuran afër, kush agjeron ditën e Arafatit, për shembull, ja fal Allah mëkatet, kush po këto janë tituj që ne ka udhëzuar pejgamberi sot drejt kuptime madhore. Nëse kupton si duhet, po ndikojnë, fal mëkatet. Dhe padyshim se të Ibn Qayyim do më tregu, se do të dashmoj në vijim, po domon derset e ardhshme inshallah, se mëkati, do më thonë, ka natyrë rezistente, apo. E ke pa, për shembull, një ngjyrë kur bjen trup, apo. Ngjyrë e kerrit, apo. Ajo ka karakter rezistent, nuk mund veç me çështë më jek, apo. Duhet ai pastruese trecë me kon më i fuqishëm se përbërja e ngjyrës, për mund me largua.
Ai bashkë veç me ujë s'e largon. Shkak se uji nuk ka përbërje të mjaftueshme që me tret me largu këto. Kështu është edhe me mëkatet. Mëkatet, kur ngjiten, janë të fuqishme. Kërkohet një tret më i fuqishëm se mëkati për me largu apo. Po Allahu xhallahu ala ka përmendur dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se fjala e caktuar, lutja e caktuar, vepra e caktuar kanë, por me përmbajtjen e tyre, jo me shishën e tyre, jo me mbështetjen e tyre, jo me kopertinën e tyre kështu më radh. Andaj huqja e shumë njerëzve është këtë pikë apo. Nuk ka njerëz që fara nuk janë të udhëzuar as ka kopertinat, idenë se kanë. Po ka njerëz që si shumica e muslimanëve janë të udhëzuar, po ka kopertinat, ka mbështjellsi. Nëse ende nuk kanë arrit, që të mirë me përmbajtjen e librit apo me përmbajtjen e ilaçit e kështu me. Prandaj edhe përsa mirë me këto formalitete, nuk shikon në përmbajtjen e udhëzimit, hadithit pejgamberit sa mosajetit para kësaj, nuk do të ketë ndryshim apo. Dhe qasja e tillë, kashi ilaçit, qasja e tillë kashi librit, duke u mjaftuar me mbështjellse, me titull ato që përmenda, në vend që të bëhet, në vend që të bëhet faktor i ndryshimit, kuptim të shërimit dhe përmirësimit në ngritje bëhet pengesë kësaj. Bëhet pengesë. Në këto pengesa Ibn Qayyim rahimahullahu ka përmendur disa pyetje. E para që kemi folur për të ka qenë mendimi i mirë për Allahun te barekutaala, pse Ibn Qayyim në fillim atje të kapitullit ka përmendur disa kështu në mënyrë të renditur, po pa detajzuar. Pra mund të jetë pengesë edhe detyria e njeriut, bëhet pengesë për ndryshim apo. Kur njeriu për shembull unë e di edhe kaq apo. Do unë tenton me qetësu veten, me disa qetësues që realisht ata janë shqetësim, nuk janë qetësim ata. Me qetësu veten me mendim për Allahun të mirë, po të gabuar apo. E ka pranuar pastaj edhe të tjera apo. Për aty që ka pranuar me Qayyim rahimahullahu që kemi mbet në takimin e kaluar pa trajtuar është domthon Ibn Qayyim rahimahullahu trajton si lloj mashtrimi apo. Me çka u mashtru, çka ka mashtruar këtë e ka mashtruar, domthon fali Allahu te bareke ve teala. Edhe në shumë vende në Kur'an të ndodhur James Allahu fal, është falës se do të falë kështu më radh. Mirë po. Të mjaftuarit vetëm me këtë sqarim është gjysma e fotografisë. Nuk është shkret apo. Prandaj Ibn Qayyim rahimahullahu thotë, shumica nga ignorantët janë mbështetur në mëshirën e Allahut dhe për këtë kanë braktisë obligimet, duke harruar se Allahu është edhe ai që dënon, ai që hudh hidrimin e tij mbi personat caktuar, mallkon e kështu me radhë. Prandaj edhe fraksionet kaluan të ndodhë ata që kanë devijuar nga rruga e duhur e ehli sunetit, e shë që subhanallahu, domethënë faktori kryesor, ka shumë të faktori kryesor, domethënë i devijimit ka qenë qasja gjysmake, kashi pamjes së tërësishme të një kuptimi apo. Një kuptim i caktuar që Kurani ka ardhur me instalu me rënjos, ai ka shumë pjesë apo. Ai ka marrë një pjesë kësaj apo. Edhe sot marrëm shumë mirë, e ka marrë një pjesë veç. E ka marrë një pjesë, jo. Plotësoj fotografinë, pastaj pa me çdo kuptimi kërkuar. Jo, domthon çështja gjysmake. Çështja të përgjysmuar apo, veç një anë me marr. Sikur se këta kanë marrë pjesën e mëshirës së Allahut, falës së Allahut e kështu me radhë. Po, mirë po, sikur se ka thonë Ma'ruf al-Karhi rahimahullah pe dietare, ka thonë të shpresosh në mëshirën e atij që nuk i bindesh, është ligësi dhe është mendelësi. Do më shpresu në mëshirën e atij që nuk po i bindesh, ti nuk i bindesh atij, e përshtan, kjo është ahmaklëk, të nuk po njëra. Pastaj ka ndonjë ulema kur flasin për shembull për këtë keq kuptim, bin shembuj të disa dënimeve për shkeljet caktuara në këtë dunjë. Për shembull, cili është dënimi i hajnit? Dihet apo? Sipas udhëzimeve fetare kaputet dora apo. Ka padyshim gjykatë që bën këtë punë, shikon citatën, rrethanat, po të mos si vepër penale, kjo është dënimi i tij.
Për sa i këputet dora, nuk do të më vjen 1 milion. Më thënë, për shumë pak, a thënë. Që të ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah e mallkoft hajnë, a thënë. Për nivoj, për një san thjesht, e bën veten domon të gjymtuar, a thënë. Andaj, e thonë djetarët, ai që për disa dirhem, apo marrësh, në dunja kështu të vepron me ty, apo nuk ka bash situata që të njesh komat në ahiret, apo. Sjell këtë pjesën e balancit, apo. Te po Allah i mëshirshëm me këto, po dele pak edhe në këtë pjesën tjetër, apo. Kur është çish, po çfarë dënimi është, çfarë ka, që nuk është çështje që me humb shpresën, por me kriju balans, apo. Me pa komplet pamën që duhet, apo. Dhe pastaj për Kaimi Rahimullah, për ta balansu këtë keq kuptim, për ta plotësu këtë fotografi të gjymtuar, që ka të bëjë me një mbështetje të padrejt dhe llogari të kot në rahmetin e Allahut Azza wa Jall, sjell argumente që nuk lojnë tani bash rahat të falë Allahut te barekuhu teala. Se Allahu falë është vërtet, Allahu xhallahu ala kush pendohet e kush po thjesht njeriu të llogarit në falët e Allahu xhallahu xhelaluhu që ta qetëson ndërgjegjën e tij kashi mëkatimit, kjo është qetësim falc apo. Që po ka njerëz saktum për shembull të cilët e din që është e keqe, edhe ndërgjegja i lëviz nuk barat, tash tenton që me disa çështje të përgjysmuara selektive me qetësu ndërgjegjen se pyetën kur të qesh Allahu unë në tonë edhe e qetëson, po ai qetësim është falc, ai është qetësim, domethënë që realisht nuk e shëron problemin, po e rrit problemin. Andaj Ibn Kaimi rahimahullah për këtë situatë sjell për shembull argumente shumëta. Sikur se përmend për shembull hadithin të Sahih Buhari dhe Muslimi, njeriu që do të hudhet në xhenem edhe do t'i përshtillen zort, e kanë me pa njerëz të merr për ti, edhe ka qenë nga ata që është pikërisht çeta që i këto formalitete, ka të fole, një ka këshilluar, por realisht është mashtruese, mjaftohet që njeriu me fol mirë, edhe pse punë tjera kanë qenë komplet në kundërshtim dhe shpërblyer me fjalët e tilla në rrugë. Pastaj për shembull hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur ka kaluar për 2 varreve që ka thonë këta 2 tash po dënohen. Për çka po dënohen? Po dënohen në varr, apo. Njëri pse s'ka pas kujdes të urinimit, tjetri ka bëjt fjalë. Kjo përditshmëri e njerëzve, apo. Dënim varr, apo. E hadithe shumë që Ibn Kaimi rahimahullah ka përmend, të cilat domethënë tregojnë që është edhe një pjesë e pazbuluar e fotografisë që pastaj e shet qysho kuptimi. Nëse këtë pjesë e mshef, edhe me pavaq këtë pjesë në caktuar të fotografisë, ti e ke mashtruar vetveten. Çfarë do të bëjmë mashtrimi me falët e Allahut? Po një pjesë e rrëfimit është falë e Allahut, po edhe pjesa tjetër është dënimi i Allahut. Plotësoje komplet pastaj këshire. Edhe vazhdo tutje. Bjen argumente të shumta. Për aty është edhe hadithi Ummi Selemes radhiyallahu ta'ala anha, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga duat që mos tepër mi ka për dhe mos shpesh i ka pranë këto ka thënë ja muqallibal qulub. Që ka lutur Allahun që Allah më ia forcu stabilitetin në fe, më bës zemrën stabile, qëndrueshme. Do të them ka pas frikë. Me gjithë veprimet e dini adhurimet e pozitive e pejgamberit ka pas frikë. Nëse pejgamberi sa nga duat më shpesh e ka pas Allah forcon. Çai bën? Sona më i mërshit apo. E dim na si ka qenë qëndrimi i pejgamberit dhe mëkateve. Nëse ai këtë frikë ka pas, këtë gjë ka pas, tjerë që të kanë me pas apo. Ai më kanë të thënë realitet, le imagjinata ti, le ëndrat apo. Le këto pamjet e bukura të ëndrave tua, këto realitet, që ky, po ka rahmet, ka falë, po ka dënim, ka hakmarrje, ka dhimbje, ka vuajtje, ka mirim, gjitha janë këto pjesë. Të asaj që Allahu xhallahu ala na ka informuar për to. Pastaj për shembull hadithi pejgamberit sa ai njeriu i cili ka bërë mëkate në tokë, ka bërë shënime kështu me radhë, don ka pretu llogaritet për njerëz që më shumë ti është kënaqur në dynjë me epshe, me kënaqësi të përkohshme apo. Me fut Allahu në xhenem, një futje të shkurtër deri në nxjerr,
thot hal ra'ayta na'iman qat, a ke pa në e kënaqur, thot kur ja rab, kur s'm kënaqur. Për në edhe kjo është hadith. Edhe kjo është që duhet me kon pjesë e ligjërata, jo veç ai pjesa, Allahu don, Allah sahih apo. Po kur ka debalancim shoqëni, kur ka tendencë për me qetësu veten përkundër dhimbjeve, atëherë ka problem apo. Ka për shembull në situata kollitja ose dhimbja është tregues i dhimbjes. Mjek qëllimisht nuk e eliminojnë nga se nuk dim apo çka po duhet. Ti di më qetësu, po ja s'bën me qetësu apo. Prandaj do qetësime që janë në dëm të shëndetit të imanit, në dëm të formimit, janë qetësime domosht të dëmshme apo. A do një do me qetësu vetë ti, sa i na jem kështu po Allahu është sa i, po Allah është kështu. Është më shumë po shikoj për shkak domon në një që u kënaq në dynja vërtetë apo. Ne tudhëm xhenem, këtë të si shkojnë apo. Sa të më khajmë rahimullah, Allahu xhalla wala që një grua në xhenem e ka hudh për një mac. Që të mërmana që është me minuti për këtë punë apo. Nuk ka punë e thjeshtë apo. Një grua ka mbyll një mac, buksi ka mac apo. E ka thënë Allahu në xhenem apo. Më një mac. Sa zullumi njerëz e bën familjes vetë, dikujt në atë fund, edhe jetojnë lirshëm. Çushari me qetësu vetë që kënjera apo ka kësaj. Ti e sheh për të mësojmë në fund. Njerëz që kanë njohur Allahun mirë, i kanë njohur këto, kanë pa pamjen e kompletuar. Nuk kanë as fort rahat ata apo. Që nuk ka punë e panikës e punë, jo, kjo punë e realitetit. Realiteti është ndryshe nga që nuk kjo kategori e ka kuptuar. Veç me pjesën e faljes së kështu me radhë. Pastaj për shembull, thotë shumë të hadithet, na marrin shumë kohë me këto një nga një, ka shumë apo mirë po i më kajmë rëmë fletë edhe për natën e varrit, që ka ndodhë hadithet, edhe për hadithin e Bara ibn Azib, dhe më thonë, kur njeriu i del shpirti, që shkon shpirti i mirë, shpirti i keqet që ka ndodhë, këtë të tregon që i mirë që ka ndodhë, po që i ndodhë keqet, edhe kjo e pjesë e realitetit, që ka me ndodhë. Hadithet tjera të shumë të që i përmen, i më kajmë rëmë Allah, pastaj, Allah në rujt, për mëkat të mëdhaja, ka hadithet të mërshme, rënqedhse për ta që pinë alkohol, të mërshme për ta që bujnë amoralitet, njerëz që nuk kanë idenë apo çfarë dënimi ka zinaçari Allah në rujt, nuk kanë idenë çfarë dhimbje përjetojnë dënim ata që domthonë bojnë zina e nuk pendohen tek Allah, nuk kthehen tek Allahu te barekuhu teala për shembull. Ose ai që bën mëkate nga mëkate të tjera të mëdha që kanë hadithe. Ka pa pejgamber som në ëndrën e tij, ëndrën e tij hak, kur ka thënë me Xhibrilin, i kanë ardhur 2 melek kanë marrë, kanë ecë me neva. Ka ecë pejgamberi, ka pa njerëz duke torturuar në forma të mërshme apo. Kanë çka kanë bukë, kanë ecë, un talik ecë njerë. Derisa u kry komplet shëtitja, apo në për vendin e dënimit ku ndënuat ata, Allahu ata lanë xhenem sen, se xhenem sa kurkush halani apo. Para veç në varr që shë dënuat ata, para që shë xhenem. Ka pa të merë, pejgamberi sa mush, tabi çka janë këta? Ai kanë pasur kujtoti pari po, për çtaj i dytë.Ante shau po domon dënimet që ka punuar pejgamberi, i ka transmetuar pejgamberi sa për shembull zënaçart në Kazan, të vlumë, dënimet të paparamendueshme apo. Ose ata që hajnë kamatën si ka pa pejgamber sa në lum me gjakë këtu me radhë. Forma të mërshme të dënimit që nuk imagjinojnë. Edhe kjo është pjesë e fotografisë. Që nuk duhet më mshef. Duhet më tregu apo që realisht me kuptuar njerëzit realitetin apo. Jo për me kriju panikë, frikë, zhgënim, jo, po për me kriju një në realitet. Ç'ka realiteti apo? Banu i mirë, gjen mirë. Ama vazhdo në bu keq, vazhdo në mëkate, vazhdo në rebelim dhe Allahu te barekuhu teala. Edhe krejt këtë situatë don me mbulu me disa hadithe ajete që Allahu fal, keq e ki. Keq e ki, shumë gabim me ki, se kjo është çështje domosht që je manipulum, ti je i mashtruar fatkeqësisht apo. No, me mashtrim me falën Allahu te barekuhu. Pastaj më ka Allah përmend edhe domethënë hadithin e aty 3 personave që Allah në hapët xhenemin ata din apo. Ata këtën kategori, super kategori e mirë. Apo njerëz e dijes, njerëz e pasurisë, njerëz e xhihadit të lutjes, super kategori e mirë. Po këta, pse janë këta? Për shkak se këta shembull më i mirë që ta timës tonë. Këta janë marrë me pjesën e jashtme. Jo, e ka po nuk është çështja vetëm me ditë.
Dija është titulli, po që ku kom përmbajtja? Çka ke bu me dijen tonë? Pasuria po, e ku më thonë, sahitit e njerëzit e konë që ashtot, në titullin e ke pasa, përshë ti mbështirësi ka qenë që ashtot, po qështë ka qenë përmbajtja? Ka qenë e zezët mërshme, ke folë për amën, e ke u për këtë punë, e ke dhonë për më përmenë, a ke u për qëta? Po qëta kime gjitha? Andaj në koment hadithit, Ibn Taymi rahimullah, thot, kjo hadith të regonë se, një dobi e ka Ibn Taymi nga kjo hadith, për dobi shumë ta, thot kjo hadith, ndër dobi që të regonë është se, ai njeri i cili, mashtran me punë të mira, e merë dënimin e kundër të shpërblimit të asaj puna. Njerëzit më të mirë kush janë? Pejgambert. Dënimi më të madh kush e ka? Ata që përdorin se janë pejgamber. E kundërta. Shpërblimi më të madh mas pejgamber kush e kanë? E kanë dietarët apo. Po pseudo dietarët, mashtrues në emën të dijes e kanë dënimin më të dëmshëm apo. E kundërta me të kundërtën. Nga se ti me këto dash me fitu këtë sevap. Se ki fitu këtë problem, kemi fitu dënimin e dëmshëm, nuk ka kjo situatë normale. Domthon, për shembull, syfatësia në do vepra, nuk ka një si syfatësia në punë tjera. Çdo syfatësi për shembull, çdo keqpërdorim është i shëmtuar, por me disa pozicione që në esencë njerëzit që aty i kanë syt, nga çaj pozicion me tradhu është shumë e keq apo. Shumë është e keq apo. Edhe këtu dallime të tilla të mëkatim kanë shumë nuzime. Për shembull, të zinoja. Pejgamberi sa më ka përmend që, domethënë, sa është të mërsh me zinoja, Allah na rutoj. Mirë, po ka thonë pejgamberi sa me bën njëri zina me gruan apo me bien, Allah e fqiu të tij, është më keq se 10 zina tjera me mua. Se kjo është edhe zina dhe tradhti. Sa fshinësia është besnikëri, fshinësia është domethënë, fshinësia është apo ai kur dikush ta beson insan, në çat ka besu ti e tradhton, kjo është më e keqe se situata të tjera zakonshme. Prandaj për shembull njerëzit i kanë besu pamjes tonë, të kanë po jep, të kanë po falësh, apo përmes këtij formaliteti që njerëzit kanë lavdu, i kanë mashtruar. Kjo është më e keqe. Sa për shembull dikush që pa pamje po mashtron forma të tjera apo. Kështu që këtu jep me kuptues që ka situata, Allahu për hatër të saj pa ka nuk është e mire. Pra më thon dikush, po ky ka dhon. Po sahi, po ka po keq kur ka dhon, ky s'ka po mirë. Apo se me vlerësimet e Allah xhallahu ala nuk është mirë kjo. Kur ka mësuar dikon, ky s'ka po mirë kur ka mësuar çfarë. Prandaj përmend Ibn Taymi rahimahullah se atë që përmend. Ai më pasaj thotë aftën wal ahadithu fi hadha al-bab hadith argumentet në këtë kapitin janë të shumta, do të pa numër të gati, që flasën për këtë pjesën e pa lexuar, për këtë pjesën e fatës të pazbuluar, që duhet të pas njëri parasysh apo. Pastaj përmend për shembull gjithashtu në fund të kësaj pjese hadithin e pejgamberit sa që është një për një fjalë që e ka thonë, që ka kushtuar vëmendje, shikon një fjalë, vëmendje, rrokulliset 70 vjet në xhenem të poshtë apo. Edhe kjo është pjesë e fesë tonë, edhe kjo shpjegim apo. Sa njerëz flasin fjalë, thotë një çështje për fetë Allahut, për qendrim, për njëri të caktuar thotë apo më shumë. La yulqilaha balan apo. Shikoj, shumë është kjo pjesa që thotë pejgamberi nuk i kushton vëmendje apo. Me çast tërësi apo. Hudhën xhenem 70 vite të poshtë Allahu na rutoj. Prandaj nëse për një fjalë njëri hudhet kaq poshtë, edhe më për shumë tjera apo. Pastaj për shembull prej mashtrimeve që shejtani i mashtron njerëzit tash, i mashtron me mendim të mirë, i mashtron me falet të Allahut, rahmet të Allahut, i mashtron me begatia. I mashtron me begatia. Do të më kon keq Allahu se begaton. Hamna puna të mira, apo do mirësit e Allahut, begatit e Allahut te barekuhu teala, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, janë nganjëra mashtrim ato. Ku nuk dimë ne ç'është duhet apo. Ai shikoni të vëllezër, gjithçka e ka një lexim. Begatia, sprova, mëkati, gjithçka që ka ndodhur vjen me një tekst apo. Nëse e ke mësuar alfabetin e shpallës, din me lexuar apo. Nëse nuk e njeh shpallën ti je analfabet, apo nuk je profesor doktor, lexon çka do kohë, po është analfabet në raport me sprovën, analfabet në raport me begatin. Idenë se ka pse me begatia. Madje shumë nga ata thonë unë e kam bëu, mos më kon mendja, mos më kon shkolla, mos apo kjo është analfabet i klasës së parë apo. Ti e ke bëu apo. Prandaj duhet të pas alfabet që lexon apo. Jo me të kundërtën apo. Vjen begatia edhe. Sikur se ka thonë ai,
në surën Kahf, që është mburr koshist i besimtar, e kam këta. Wala in rudditu ila rabbi, edhe në bof më kthy te Zoti, që po thotë që kanë më kthy. Ky s'ka besu, po në bof më kthy. Unë pas kemi pas punë me të. Apo? E ku bëhet që ke pas më mirë sonë? Çan dunja. Ti po hiq, apo? E ka lezim, kjo martim, s'ta njëri të martuar çfarë vallë, vallahi martuar. Pa ke pa ndonjëherë për shembull, kur Allahu xhallahu don rahmet për ta. Jo mëni begati që i këndel sprova. Se njeriu zakonisht në begati ka plot nga huftia. Don begatia zakonisht njeriu e rebelon, e çon pesh. Don e ashton arrogancën. Njeriu që shtohet në begati. Sprova e ul, e gjynzon, e sheh që është i dop s'ka kurrë, e ta ndikush në këtë sprovë. Reagon kështu, dikush kthehet, dihet apo. Mi po përsham nëse shumë në jetë përditshme, në realitet. Njerëzit ama tepër vetëdijsohen kur të begaton, a më shumë vetëdijsohen kur sprovon, apo me një fatkeqësi. Dihet apo. Shumica njerëz që nuzu, ja im kon të dek, jam ka dek filoni, jam konsum çu iki. S'ka rall ka dikush. Ka po rall, është rall, që më dikush apo për shembull, i kena pas punë keq, edhe su falshëm fukarallëk, na dha Allahu të rlam na kena pa, kështu ka po. Një problem s'ka pas pozit, si ka marr pozitën e ka ndaj fen për shembull. Kështu ka po rall shumë është. Zakonisht është e kundërta. Edhe kjo është dëshmia praktike që begatit njerin e mashtrojnë. Dhe për këtë ka ditë shumë të ndëllëzër që flasin për këtë çështje, bele e dini që Allahu te barekuhu teala përmend rastin Kur'an që i ka begatu. E ka begatu faraona apo. E ka begatu Karun apo. Amna njerëz, e ka begatu filoni, e ka begatu Allahu te barekuhu. Çka është ai begati është treguesi që Allahu e don, është tregues sa është në gjendje të mirë, absolutisht, është e kundërta. Andaj argument shumë ka për këtë. Për më përmbledhjen këtë mund të jetë ajetin surën Zukhruf, ajeti 33 dhe 35. Allahu xhallahu thot: "Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida, laj'alna liman yakfuru bir-rahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban masuran 'alayha yattaki'un wa zukhrufan wa in kullu dhalika lamma mata'u al-hayati ad-dunya wal-akhiratu 'inda rabbika lil-muttaqin." Subhanallah. Ky ayat këtë dunjon e ka përmbledh. Këtë çakon dunja çdo kia. Zukhruf 33-35. Lexoni disa me vëmendje apo. Allah thot: "Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida." Mund të përkthej përkthim të lirë me kuptim, jo tekstual apo. Allahu xhallahu thot që po të mos ishte frika se njerëzit mund të bëjnë krejt jo besimtar. Na aty që nuk besojmë, domthon la ja'alna liman yakfuru bir-rahman. Ai që mon Allah nazar li buyutim suqufan min fidda. Ja kushim bo kulmet pe argjendi apo. Wa ma'arij 'alayha yadhharun. Dhe koltuçe pallate që shfaqen e dukën e porto dom në kuptim të pompozitetit, në kuptim të domthon krenarisë kështu me radhë. Pastaj Allahu xhallahu thot ju kishim dhon, domthon pasurie, ju kishim dhon koltuçe që në to mbështetën ato të mbretërve, këti kishim po mbretër. O zukhrufan, edhe sori këtë tjera të shumë të apë, shumë ja pa apë. Thotë Allahu xhallahu mohuzve, pasi ka vlerë dënjaja, ja këshumë ja këtë dukate, ari, këtë ju këshumë, pa përreshtim. Po problemi është pjesa e mbetur që beson në Allahun azza wa xal, nga dobësia e imanit, edhe nga keq kuptimi pas në dunja, mundi me shku te këta. Për mirujt këta, su japëm këtyne apë. Po këshumë ja këtë, që ka kujdes në Allah për besimtarëve. Për mirujt imanin, i privan do për dy punë dunjas, apëton, veç i mirujt ta mos më fitna, se bon fitna. Po du me kalëzua Allah azza wa xal që për më tregu që asni milimetër tregues nuk është kja për gjendje të tyre të mirë tek Allahu te barekuhu. Po zukhrufan, ka arshi ka e pashquar zukhrufan, edhe stoli çfarë dush. Çfarë do stoli në dunja që të bën mend, jo kështu më thon. Për shembull, pse ajo kish dhon për shembull Allahu azza wa xal pragun për diamant, ja kish dhon zukhrufan. Këtë çka ty të bën, këtë ja kish dhon. Pastaj në fund e ka përmbledh wa in kullu dhalika lamma mata'u al-hayat ad-dunya. Këtë është storia e dunjas, kur gjëhet. Wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. A për devoj për ata që i du, ahireti është atje. Çka njësi jam ose? Në ahiret kush i pasën.
Në herët kush e ngrit, që realiteti apo. E dunja është mashtrim, apo. Sikurse më vonë thotë më Ibn Rahman në kapitullit posaçëm. Mirë, po nëse njëri këtë pasuri, dihet e përdor, mundit tek Allahu me pa fotën e kompletuar, kjo diçka tjetër është apo. Mirë, më mjaftu veç se Allahu xhallahu ala pra mu po më jap. Mu apsha këtë mundësi dunja i kam atë. Ja, i janë që Allahu po don atë. Ndërsa nëse shikon në vepra që Allahu i dënon nuk e gjën vetën e tij apo. As i kujdes me namaz, as të haram, as më radh, andaj thotë më kjo është mashtrim. Kjo është mashtrim. Pastaj thotë më rahimullah, pe mashtrim thotë el ikhtiar bid dunya. Edhe mashtrim me dunjën. Çfarë kuptim me dunjën? Se edhe para me begati, pjesë e dunjës. Po kjo të dunja qëllimi është, domethënë, më mashtru me të dukshmën edhe me të prekshmën, duke lënë anasht pa dukshmën edhe të pa prekshmën atë. Sigurisht e thonë ata, një zog në dorë më mirë se 10 hava, një peshk në furtere më mirë se 100 ndetje. Po kjo në dunja, të njerëzit, kur e ki një shfrytëzoje, po të kallon nuk ka kështu apo. E më kaimë më thot ata që kanë këtë mentalitet, mbien detalet këtij mentaliteti pa me në detalet e kësaj, thotë më kaimë rahimullah, domethënë njerëzit që kështu mendojnë, duke ditë se ky flet për një kategori që domthon tentojnë me i arsyetu mëkatimet. E këta që tentojnë me i arsyetu mëkatimet, apo këta nuk janë pabesimtar. Se pabesimtar nuk kanë për me legjitimu gjinojnë, apo sa i koketi ko halal. Kjo po flet për kategoritë që moralisht e kanë një farë lloj besimi në hera, këta dinë që ka, apo ky për çfarë po flet? Andaj njeriu të e ditë që po e pert dhimbja. Edhe shkon te mësoj, thotë këtë hyjvanin se bën apo. Provoja për shembull, a ke po edhe kësene kafshën, nëse instinktivisht e ka pretu një dhimbje në vend caktuar, ose në formë caktuar, ose për shembull, nëse ka i dikun e ke godit me shkop, hajtë provoj me futa pa qajë, nuk shkon, se e din se e pre shkope dhe karrota, hajvan edhe ikë për dhimbjes, e ka përru në nuk shkon, thot një duhe dit ku për shkon, no, nuk i bën për të pas shkopi, nuk i bën për të pas. Kjo është padyshim dehje me dunjapën. Që tonë njerë t'i krym tani ç'a bëhet na ç'a zoti hajra apo. Sa më rëndësi apo. Andaj ka përmendur shumë shembuj të këtij deformimi në këtë pikë dhe pastaj Ibn Qayyim rahimahullah e ngrit një pyetje të madhe apo të ndozur. Thotë për ta shteje të folë për njerëz, ta shumë pak për riformuloja. Ti folë për njerëz që besojnë që ka heret apo. Shumë me kazu shëmtimin mëkateve njerëz që as në Allah besojnë. Ata kanë një fazë tjetër. Ti folë për ata që dinë që ka heret, po se kanë bindje mjaftueshme. Ai se kur vjen, janë të mashtruar me dunja, janë të mashtruar me begati, janë të mashtruar me falë. Ti po fol për çita, po. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, e nëse thua fejnë kult nëse më pyet mua, thënë, kejfe i e gjitemi u të stiku l'gjazim, qësh ka mundësi më bo bashk me një zamër të njerit, thënë, bindja, ose jo bindja, e të sdik nuk është jekin, të sdik është deklarimi, vërtetimi, një zamër të njerit ka vërtetim, a i ka pranu, normal që të besimtar, a i ka pranu se ka ahiret, ka gjennet, ka gjehnem, pjesë të besimit e ka, takitit se ka i punë, a qysh bashkohet kjo? Ndërsa, thot Ibn Qayyim rahimahullah, mungon vepra. Në qysh që kjo deklarat nuk prodhon efekt. Thot nëse më pyeti mua që shtu apëton, unë tëmë që kjo është nga pyetjet më të duhur dhe më të menshme të bërë ndonjëherë. Pse ndodhë që apëton? Të na për shembull, e shë e din këta, ka mësu këta, ka bëhë, po s'ka efekt, Allah. Nuk përdojnë efekt të ndryshimit, nuk përdojnë efekt të përmirësimit, të ngritjes, Allah. Ka vend numrim, që sa vjet që ato tema, që ato sanë, s'ka e se tutja, për shembull. Thot, Ibn Qayyim rahimahullah, thot, hadha takhalluf. Kjo vones, kjo shpërputhje, mes asaj që ka deklaru dhe asaj që ka manifestu, ka shpërputhje. Apo? Sikur që kemë përmenë në rrasë tjera,
Domethënë problemi është se nuk jetojmë në përputhje me çfarë besojmë. Tash, puna jonë çka është, apo thon? Puna jonë është që me e përshtat veprën me besimin. Nga se njeri të ndëllëzër, kur punon në të kundër ato që beson, i ka dy probleme. Apo? Ose besimi i tij është i kontestuar, thotë ku e di unë asaj asaj, apo thon, normal, njeri me këto dyshime s'ka mundësi me prodhim përse është fazë eksperimentale. Këta janë besimtar. Se këta një prej kushteve themelore të la ilaha illallah kanë tushur, bindje, apo thon. Ose është i bindur, i bindur në nivelin e pranimit, jo në nivelin e veprimit. Se me koni i bindur në nivel veprimit e vepran, bindja është drejt. Aja është i bindur në nivelin e pranimit. Pra mi thonë, muslim, aja i bindur që ka gjenet? Po, mëra. Aja i bindur që ka gjenet? Po. E pëse pra që shtu përbën? Aja zime të kalzua. Që kjo probleme? Te adin që Allah, për shambull, aja i bindur që Allah të ka bu obligim shtu? Po, e mi bindur. E pëse se bënë, Allah? Pëse nuk e bënë? A është problem kjo? E ngri këtë problemi për kajmë rahimullah, edhe ja përgjigja. Thot përgjigja këtu është se janë disa faktora. I pari, thot, faktori kryesor është daful ilm, që gjithmonë fillon prej dijes. Çka daful ilm? Nëzër, nuk ka të për kajmë rahimullah mungesa e dijes, nuk thot, po dobësia e dijes. Ki pa për shumë, dija është dritë. Sa ja është në volumin, ndryqan. Ka mundësi me nalë, dija taj nuk ka pesh. Dija taj nuk ka autoritet. E ka ngua dije, po s'ka autoritet e dije të epën. Nuk ka jo dije pesh taj, nuk ka forsa e dije. Dhe kjo pasaj, thëtë me kajmë rahimullah, e ka dëpsu dhe bindjen. Se dija e shton bindjen. Sa me e fort është dituria, jo në kuptim të sasis. Jo. Se sasia s'do më me pas njërë për shumë me ditë, Bukharin për me është, po, jo. Po, a din që kemi dalë për Allah, thëtë me kaimi, a din, që kjo dije. A din që Allahu Gjallahu Ala ka përgati shpërblime të mira, s'ka po syne, s'ka po mendje, s'ka po, a din këtë, po, e di, që kjo dije. Mirë, që kjo dije, e ka me diktu nivelin e bindjes, andë thëtë me kaimi rëmla, dobësia e dijes e ka cungu bindjen, dhe kur ka ndodhë kjo, ka fillu vepra mos me dalë. E pas sikur se për shembull, kur e keni dritë, tash për dinën, ti e dheza, po veç pak shapën, nuk qelë shumë ati për para, nuk t'jap mundësi për shembull me jetë shpejt, do të me jetë shumë ka dalë, i ka dalë shumë. Se s'ka, nuk gudzon me jetë shpejt, se nuk shapë. Nuk shapë. Andaj edhe keni pa, ihdina sirat al-mustaqim, në zonë në rrugën e drejtëm. Sirat al-mustaqim, thotë më kaimi, sirat i kësaj dunjaje me siratën e asaj dunjaje. Në ahirat, që shka me kalun njës një sirat? Loj, do si vetima, shpejt, do si, do në kuajt më shpejt, do të u zhagit e kada kadala. Qëka ka me përcaktu këtë dalim shpejtësi ty në tempën e kalimi në këtë dunja? Qëka ka përcaktu dhe mon shpejtësi në kalimit në sirat në këtë dunja? Dija ty në. Thot i më kaimi rahimullah, aj që menon se dituria në vetë në saj nuk ka nivele, është njëri ma ignorant. Aj që menon që mjafton veç me dit. A më kuptu e po, edhe kjedin, jo më. Dituria e fillon nga informata, e pastaj, nuk ka një sigur se na që e dim, apo që ka gjenet, edhe si Ebu Bekri që ka di që ka gjenet, në tonë e dim. Asni shart se ka pas të shtum, Ebu Bekri në kusht e imanit, që e ka pas, që e ka pas, njëjtë e ki. A ka pas në i sure që e ka ditë sabët, apo e të këshëm ditë në qatë sure, aty gjenit përshu e dush pak ma, me pa ditë na, jo, që të ka në ke pas. Në kuptimin e informatave, i kemi të përbashka. Në kuptimin e fuqisë e dijes, fuqia e dijes, ndikimi i dijes, dalon kjo. Pastaj thot Ibn Qayyim rahimahullah se ka thonë pejgamberi lejse el khabaru kel muayana.
nuk është informimi sikurse shikimi atë. Musa e thëmë, Allahu i ka thonë, popullet e kanë rrugë besimin lop, ka shkuta ata, që kur i ka pa, edhe me sytë vetë, i ka gjujtë e luah, të ndikim ka pasë, me pa, Prandaj thot Ibn Qayyim rahimullah në fjalë madhështore, çka do pson dijen aftën. Edhe çysh duhet njëri domon me kuptu që në dijes i bjen disa elemente që thot kur çikën dikone, kur kjo vjen, jo pse s'ka vepër, ti çuditu çu shkoj iman aftën. Thot Ibn Qayyim rahimullah, fa idha ijtama'a ila dha'f al-ilm, kur ti bashkangjitet dobësisht, dia domon ka e lekst, nuk është të ushqyer fuqimisht ato. Ka një dikon se ka me bindje, se ka me ose për shkak të disa kuptime që problemin ka njëra. Ato duhet më përsërit. Ato duhet më dëgju disa herë, për më vë pjesë e integruar e të menduarit, se dyshë nuk funksionon. Ato e ke ditë, e ke një mirë po është informat ato. Andaj kur ti bashkangjitet dijes së dopt, jo të pa, është sakt, s'po të pa vërtet, s'po dje kot, jo, dje sakt, hak, po e dopt, pa ndikim, pa autoritet, e pa fuqizume me përsëritje, e pa fuqizume me meditim, e pa fuqizume me analizë, e sot e fuqizume. Kër kësoj di i bashkangjitit, zapëtën, Adamu istihdarihi wa gajbetu anil kalbi fi kathir min e lëkat e u ekteria. Kër që kjo dje, ka që e lëth, ka që e dopt, thështë e faktin që edhe shpesh rast në kujtuat, bila, pëtën, në shumë vepra saktume për shembull apo do punë saktume as bën men hadithi për këtë punë, as bën men ajete për këtë punë, apo kur thotë dikush po Allah sa i mirë, do thotë më kemi me sa adopt, apo me sa shpesh herë as është prezente nuk na kujtohet apo. Thoshto kësaj angazhimin ton në të kundërtën e udhëzimeve të dijes. Ai thotë dia merr me këto në do të matinën e humor, da shiko dobësia, tani mungesa e saj mos prezenca shpesh herë, pastaj angazhimin në drejtime të kundërta me dijen, pastaj thotë, shtoja këtë natyrën e njerit që natyrshëm është gafil, natyrshëm është harrestar, apo. Shtoja kësaj thotë apo pastaj epshin e kujtën e lakmin, shtoja këta. Thotë shtoja kësaj pastaj apo përirin e nefsit për prolongim, po insha dota, shtoja kësaj këta, shiko bën një gjë ashtu do bënën. Shtoja kësaj mashtrimet e mëhershme që është shetani, Allahu ta fal, Allahu po t'jap, shtoja kësaj apo. Gjithashtu shtoja kësaj istibta'ul wa'd. Allahu ka premtuar për xhenet, po largo burrs. Kur vjen, çka është apo? Allahu xhallahu të përgjigjet. Allahu xhallahu të niman. Fillon me ngadalsu këtë, i duket larg kjo puna, po sa i po te vjen Allah këtë të bëhet kjo. Shtoja kësaj që të një që preket nga, domethënë një lloj humbje shpresës apo. Pastaj shtoja kësaj domethënë gafletin, shtoja kësaj hubbul ajile, dashnin e natyrshme të njerit e dhënien pas dunjes. Shtoja kësaj ruhasut ta'wil, apo domethënë lehtësimet që njëri i merr për veti, po është nëna këtë kohë, po është nëna kështu, rruha, shtoja kësaj, rruhsat, lehtësimet me ta'wil që i bën me komentet e tina, do të palegjitimume. Shtoja kësaj dhe më ka imër ilful awaid, apo lidhën e njerit me zakonet, mësu që shtot, me punë caktume, thot kur krejt që to i ki parasysh, krejt që to ti ekspozosh, e krejt që to ty të sulmojnë, e krejt që to jenë pjesë e jetës tonë, thot. La yumsiku al-imana illa alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Në këtë situatë nuk e mon imanin pasaj që iman qite tokën apo. Kush ta mon imanin do? Kur rin imanin këtë situatë? Gjithë këtë gjehal, gaflat, lakmi, humbje kohë, punë të kundërtën për çka e kriju apo lodhë këtë ndërtime të kundërta, e ke çka përmana. Më ka imër Allah. Qysh me prodhu tani në këtë situatë, qysh kjo fabrik me gjitha këto defekte prodhon produkt mirë, s'munët apo. Nuk mundet apo. Andaj ku zgjidhja apo? Zgjidhja është njëri domun me shumë apo me efuzudien, me konsoma prezente, çu kemi cik, ahireti mos me kon deklarat, po me kon organizues jetës sonë apo. Pastaj për shembull natyrën e vet njeriu me përshtat me shariatën e këta, me shiku lehtësimet, ai ka të legjitimuar, me shiku. Që kjo është në
domthon Ibn Qayyim që e bën të përmbledhur se çysh funksionon imani apo. Funksionon kur që ta faktor të dobësimit i kanë në kontroll apo. Përderisa këta veprojnë mbi imanin, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, mos u çudit që s'ka vepër, po çudit që s'ka iman, apo. E që ta tërë iman që rrën zamër mas gjithë këti sulme. Dhe gjithashtu, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, pej aso që e banë më muhu, nga se aja që i përmbledh kejtë sebepet që mundë me i përmenë, do më thonë, në këtë rast që shkaktojnë ndërprerjen e komunikimit mes dijes dhe veprës, se s'ka komunikim, edhe me komunikimin, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, kejtë realisht kthehen në mungesën e dritës e zemrës, se qunë besira, edhe sabret, apëton me konë, sabër në dhurim, sabër, do të sabër, apëton, pa e thotë Ibn Qayyim rahimahullah, për këtë Allahu azza wa jall, ata që janë pajisur me këto dy vlera madhore, i lavdhën Allahu në surën Sajda 24, o gja'alna minhum e immeten jehdune bi emrina lemma, saberu, wa kanu bi ajatina yuqinun. Allahu Gjallala thotë, dhe ne ata i kemi bërë udhëheqës, shiko, prijes, me qka bi emrina, me caktimin, po dhe me shpallën e muzimet tona. Ata jo që i kanë udhëheq vetë vetën, po as kanë pas fuqi tërheqëse, kanë marrë me vetë njerëz. Drejt përmirësimit edhe drejt ndryshimit tonë. Kur? Lemma saberu, wa kanu bi ajatina yuqinun. Ata kur kanë bërë sabër, edhe kanë qenë të bindur në çështjet tona. Allahu ka kështut se kalun, çështu ka unë as tutje, po terë rësir se çështu të bjen me kona për. Andaj, besira është në një lloj syqelsie, një lloj larpamësie që besimtari e fiton në bazë të dijes. Prandaj, kush janë njerëzit më larg pamës? Pejgamberi Allahut azza xal. Mas pejgamber njerëz më larg pamës kush janë? Dietarët, ata që ka shohin, sikur se ka thonë Hasan al-Basri rahimahullah, dietarët e shohin problemin, fitnën, telashën para se më ardh, ndërsa ignorantë kuptojnë pasi që të vjen aftë. Këto dallimi. Ata ton kanë më kuptuar që ka ndodhur. Veç dikush para se më ardh, dikush e kupton pasi që të vjen aftë. Me çka dietarët kanë fituar këtë larg pamësi me dijen? Sa më fuqishme. Ata dietar ka dallime. Të mëdha. Ka dietar, subhanallah, e ka shikimin, shikimin ndoshta me dekada larga aftë. Me mira kilometra larga aftë me pa. Nësa kanë më pak, varet nga fuqia e dritës që e kanë. Prandaj Ibn Qayyim rahimullah ka thonë, do ta mësojmë tani më vonë se realisht domthon njerit për me bën ndryshimin, çka i duhet? I duhet domthon forca e dijes edhe forca e veprimit apo. Këto dy forca, apo. Kuwatun ilmije, kemi fol, fuqi ilmije, edhe kjo duhet me konë, edhe me konë e fortë, o kuwatun amelije. Mas ti kapitulli Ibn Qayyim fillon tash me na dhon forcën e dijes, apo. Se na do të largu për mëkatet, apo. E tash të fuqizon me dije që të bëhet dritë, pastaj të fuqizon me veprime, që me studie, edhe me këtë e përmbyll kapitullin e ekuilibrit komplet. Me këto dy forca. Kjo është parathonje me të me se pa këto sunec, këto janë forcat e domosdoshme. Shiko sa bukur e ka rrodhit apo. Ka të mos pari për forca që të pengojnë. Edhe mos lejo që forcat që janë bu për favorin ton me i përmbys në kundërshtim me ty, apo. Edhe me të bind se pa këto dy forca s'ka ecje. E pastaj fillon me tregu se cila është forca reale e dijes, çka dush me ditë, edhe pastaj çysh dush me zbatuar. Dijen. Prandaj kjo është ajo që është njërin e bën me kon i shpërputhje mes domosdijes dhe mes veprës. Pastaj më kemi rënë kthehet pastaj tek fillimi dhe me të përmbyll këtë kapitull, thotë, prandaj me këtë botë e qartë, thotë më kemi rënë dallimi i madh edhe dallimi i thellë që është mes mendimit të mirë edhe mashtrimit. Apo që pas ka dallim. Që ka mendimi i mirë, çka është e çka është mashtrimi realisht apo. E shpjegon pastaj domon çka mendimi mirë, edhe kur deri ka drejt me mendu mirë, sikur se kemi thënë ata ajetën sura Bakara Allahu xhalla wala që tha innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah.
ata që besojnë, e ata që hijrat bojnë, e ata që në rrugën e Allahut luftojnë, këta e shpresojnë rahmetin e Allahut. Shikoj gjitha këto punë më të mëdha, e tani këta shpresojnë rahmetin e Allahut te bareke wa taala. Mandej thotë Ibn Qayyim rahimahullah, wa sirrul mas'ala, edhe sekreti i këtë meselës apo këtë që shpjegum, thotë është se shpresa edhe husnul dhani janë të ndërlidhur ngushtë me sebepe që Allahu i ka vendosur. Don ki drejt me pas mendim të mirë, edhe ki drejt me shpresu për aq sa i ke ndërmarrë sebepe që Allahu i ka vendosur për arritjen e suksesit. Momentin kur sebepet i kryejnë anash, ja ke huaj mendim të mirë, nga se s'ki drejt me pas mendim të mirë t'japën. Nuk ki drejt, për shkak se ke pas qasje gjysmake edhe selektive karshi realitetit apo. Dhe në përmbyllje thotë Ibn Qayyim rahimullah, e nëse klasin për shpresën apo e duhur, atëra ajo që duhet me kuptuar Ibn Qayyim rahimullah për shpresën është se shpresa e duhur thotë tërheq me vete 3 komponente më rëndësishme. Në shpresa e duhur, mendimi i mirë i duhur, thotë i ka në vetë në 3 komponente. Me çto 3 e mat, njësi matse, a jam të shpresuar në tamam Allah. Çdo sa në dunjë. Apo shpresojnë në tamam, ajo. Apo nuk ka shpresë tamam. A mendimi mirë që kjo nuk ka mendimi mirë që kjo. Ibn Qayyim rahimahullah thotë janë 3 komponente kryesore. E para, mahabbatu ma yarju, me dash shumë atë që shpreson. Fort me dash. Shumë me duaj këto. Kur don diçka ku i kimet? Çati i kimet? Ha, sonir me dash diçka me ndodh, apo me dikon tjetër. Ja smundesh me do. Ka çati i kimet apo. Apo ku ti ke çef me kalun provim. Mu punësu dikon, me pa sukses, mu ndështosh të mija, ti e dënë që ato, që të në rast të aktum ti po shpreson me ndodhë që kja, po. Që ato që po shpreson ti me ndodhë, du të me dasht për me ndodhë. E kur ti e dënë për me ndodhë, a ki me që atje? Po, po. E dyta të me ka i mërënë, khaufu min fewati, frika ma dhe edhe shqecimin nëse së bëhet që apo vakia, e ka shqecim, e qka nëse së bëhet? E qka nëse së ndodhë? I ka me që atje, e ka frikën, e ka ngarkes për këtë punë, edhe fundi thotë Ibn Qayyim rahimahullah, sa'yu fi tahsilihi, edhe jap maksimumin apo për me arrit apo. Shikoj e don me arrit, e ka një duhet çka nëse s'bëhet mos vetë burr që s'bëhet, edhe këto dyja pastaj e shtyn drejt me marr masat e duhura thotë, që kjo thotë Ibn Qayyim rahimahullah, është shpresa që nuk ka mundësi me i konkurru asnjë lloj shprese tjetër. Që kjo është shpresa edhe mendimi pa konkurrent. Për këtë, ka një shpresoj informator me thotë dikur sa shumë po shpreson që kjo. Ai, ama shpresa e pa konkurrencë. Është ajo që ka këto 3 komponente, edhe pastaj domthon bën disa jete në përmbyllje, Ibn Qayyim rahimullah tash veç bën disa fjalë të parëve ton si shembull praktik i kësaj që ka thënë. Do po më tregu ty çysh kupto drejt kjo, shikoj don çka kanë thonë ata të parët, domthon fjalë të njohura që kanë folë. Këto fjalë të ndozë tash i kanë thonë selefi kuptohen drejt në një shpjegim apo si fotografi e përgjithshme. Po, ata kanë pas edhe këta apo ata kanë pas edhe shpresë dhe kanë pas edhe frikë. Por më që po flasim për keq kuptim të shpresës, do të më balansu me një pjesë së poështetit fotografisë apo. Andaj bjen për shembull Abu Bekri ka thonë radhiyallahu ta'ala anhu, kisha pasur që të jem një çime në gjoks në një besimtar apo. Se besimtari shpërblet në kodrat e edhe moshpërisë, thotë unë veç probleme kam me dorë Allah përpara apo. Një që thotë që shtollën rrobën, atë ndon. Tash ti çu e kupton. Kjo është ignorant, si ka kuptuar sa se na që ne kuptu, apo. Ja është këto, po aktor, sa që ashtu për më, po tash ky pak më na bën interesant. Jo, për më ashtu. Përgjigjen më të mirë, cila është këtu? Kush e jap? Kush jap më të mirë prizë? Emri i njerit kur ka po. Abu Bekri, a cila është po Abu Bekri, apo? E kupton me 3 opsione, cila rrethon ti apo Abu Bekri? Dihet cila rrethon. Çka realiteti që shta ka kuptuar, që ka aktrem as ka një rëndësi, Bekri nuk ka aktron. Ose për shembull fjalët e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, ose fjalët e Aishës si përmend Aisha radhiyallahu ta'ala anha, barona, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka dash më shumë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dunjë. Pe grave, pe burra e babën e saj. I kanë edhe gati pejgamberit alaihi wasallam. Bëre përmend që shpesh e ka kompenzuar xhirimin Ramazan në Shaban, në fund atje një vjet.
për shkak se shpesh kanë qenë të angazhuar duke i shërby pejgamberit, duke i ndihmu, edhe agjërimin kompenzimin e ka shtyr kanë deri në Shaban atë. I ka pengu çaq ka qenë ka pas vite, çaq ka pas pranon ngarkesë të punëve edhe të nevojshme për shkak pejgamberit punë shumë të ndryshme apo. E kjo thotë radhiyallahu ta'ala anha kur i ka ardhur vdekja, më thonë, i ka thonë njënës për atyre që ka qenë afër saj, që lloj, i kanë shërby Aishës, në kuptim ka mësua për tyna, për saj. E thotë, une nga pasuria muslimanëve, i ka taku, nga pasuria muslimanëve, i ka taku, një abaje ka pas, një mantille ka pas, edhe ka pas, një enë në cilën e ka miel, delin e saj, një enë, e ka dhonë një enë, për pasurisë muslimanëve, edhe e ka dërgu te Omeri radhiyallahu ta'ala anhu për me konfirmu prap ose me ia kthy se nuk di me shku jashtë dunjas me këto. Do shikoj këtë ngarkesë për një abaje, për një sen, thosh tani është hajse, po e kanë thënë se po dolën me një gjëq ku edhe për abaje, edhe për, një enë e për gjitha kimu pyet, prandaj më mirë këtu në dunjë mirë atu njëri gjithase, po ndryshe çka i thot Allah te bareke ve taala, ose për shembull pe rast shumë ta thash ka shumë ta që jam përmendur Othmani radhiyallahu ta'ala anhu që ka qajt të vorrët gjithmonë. Me çka ka dhënë Omeri Othmani. Shikoj, Othmani ka dhënë pasuri kur e ka financuar ushtrinë e Tebukut apo. Vetë ka financuar Othmani radhiyallahu ta'ala. Ka thonë pejgamberi son pe sa do Othman stan ti xharat ban. Do çaq që ke mri, jo që ti bëça dush, por atë kuptim çaq fuqishëm. Ose çaq lart te Allah e ngrit, dhe çaq pasuri ke bëu tek Allah xhelalu ala që si çamë ton tani më çuçë prishti këtë punë apo. Para çfarë? Këtë ka fisë billah, karavan e madh që ka dhënë. Kjo konja, dhe mas vdekjes pejgamberit këtë ka dhënë radhiyallahu ta'ala anhu deni kur ka me një karavan të madh pe Shamit, edhe janë vërsul tregtarët e Medinës, domthonjë që me ble pe ti mallin për me shit në tregjet e Medinës pastaj afton. Edhe Othmani ka thonë, më japni domon ofertën e juaj të shoh. Unë kap kaç, ja ka lira, ka vallë ma nal s'ka. Nuk mund ka njëri po më jap, apo thon, do 700 fish apo. No. Jo kon s'ka, nuk ka, nuk sa pa mund ata tregtarët në tregim. Kur kushtu si jap çaçam. Ka më jap Allahu xhallahu ala pi adoket atin apo. Po ta kanë bërë tregti kam praktike me Allahun te bartalla apo. No jo sikur se këtu jam, ja ka jap, ka më jap apo. Shikoj se kanë pas lidhen konkrete me Allahun xhallahu ala, sa kanë në abstrakte. Apo, ne kena konkrete me njëjtet apo. Pra, ai ka pas me Allahun konkret apo. Ja ka pa Allahun, që Allah tash më dha mua çaq. Aq është konkretizuar çkërta pa më duhur e fotografisë që duhet me pa në raport me Zotin, në raport me vetveten, edhe realiteti që duhet njëri me jetuar. Prandaj edhe po domun ka përmend shumë raste shumë të tjera, domthonjë që tregojnë se kanë qenë shumë të balancuar, kanë qenë shumë të kompletuar, kanë qenë domethënë nga ata që kanë pa fotografinë komplet, jo gjysmake, nuk kanë leju më u mashtru, kanë qenë të vëmendshëm, të vetëdijshëm. S'ka mujt një mashtru dikush, për shembull, mami që ti je kon me pejgamberin e sa më ti, im kon po, desë des. A ka mujt dikush më mashtru sahabët për shembull mbi bazën e shoqënisë me pejgamberin sa më ti e kon gruaja pejgamberit, ti e kon domon valla po një më na kon dy dyshni bo. Ata s'ka mujt mashtru ata. Çka kon sahabët e kon gjithë vëmendshëm. S'ka leju më u mashtru. Na sot let mashtrohem apo. Ni begati e mashtron, ni lavdat valla e mashtron. Subhanallah, e din që sa ashtu edhe mashtrohet me lavdat. Çish mashtrohet me çka që rran. Çish mashtrohet. Çka është adopsia e dijes së problemet që i përmend Ibn Qayyim rahimahullahu më herët, e këta rale është e kanë kuptuar realitetin dhe nuk kanë leju me u mashtruar. Prandaj këto janë disa pengesa, domthonjë që Ibn Qayyim rahimahullahu ka përmend. Prandaj e patëm fillim të parën sikur se ceka, domthonjë lidhen me Allahun dhe bindjen. Pastaj pengesat edhe ato që kemi përmendur në fillim, e tash kalojmë tek pjesa konkrete dhe praktike e trajtimit të temës që ka të bëjë me temën esenciale të librit, edhe ndoshta një hyrje më direkte, më konkrete në përgjigjen e pyetjes që e ka bërë pyetësi Allahu mëshiroft, e shpërblev se ja kanë apohalin shumë. Kaq për sonte, pastaj do të vazhdojmë inshallah me kapitullin e radhës, inshallah takime tashme. Allahu shpërblev, Allahu nderoft, Allahu na i përmirësoj zemrat tona, na ruaj Allah nga mashtrimet, nga pamjet
e përgjysmuara edhe nga lajthitet e shejtanit, na mundsohet Allah me pa realitetin, po edhe me jetu me realitetin në përputhje me atë që na ka mësuar Allah dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allah shpëlbeft, sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.